njerëzit nuk duan më të bombardohen me lajme kaq makabre. Ëh? Nga ana tjetër, ju shkoni në terren, ju e ndiqni lajmin, ju kërkoni detajin, kërkoni të investigoni atje ku në një mënyrë apo një tjetër nuk ka shkuar dot hetimi, sepse ndryshe është që ndaj hetusit të flasë një komshia, një afërm, se merë përgjegjësi tjetër dhe ka tjetër frikë si shtot koli, dhe ndryshe është flasë me ty në konfidencë, në mirëbesim që ti burimin nuk do ta lëshosh dhe nuk do ta thuash, dhe pastaj nga gazetarët profesionist të kronikës të shkohet tek policia dhe t'jepet një indicie tjetër. Si të ka rezultuar ty që ky zinxhir i hetimeve edhe i qasjes mediatike e ka bërë shoqërinë më të ndërgjeshme, e ka bërë situatën që është e sigurt që tani krimet po shfaqen më shumë, janë mbuluar më shumë, pas një diskutim. Ndoshta për një mjë arsye, pas e nuk do hym tek ato, por si të rezulton ky raport midis hetimit, medias dhe investigimit tuaj? Unë do të cilë një shëmbull konkret për të dhënë dhe përgjigjen e pyetjes tënde. Një nga autorët kryesor të dyshuar për vrasjen e policit Xhulio Prela, për cilin prokuroria e Lezhës kërkoi 20 vite burg, mori pafajsi nga gjykata vetëm për shkak të lajmeve që bënte media, duke thënë që ai person që ju keni futur në burg nuk është ai autori i vrasjes së policit Xhulio Prela. Dhe arritëm nëpërmjet sigurimit të pamjeve filmike, të detajeve, të informacioneve të tjera dhe gjithçka tjetër, dhe ai djalë sot është i lirë. Është i lirë sepse s'kishte kryer një krim. Pistoleta ju la nga grupet kriminale dhe nga persona shumë pranë autorit të dyshuar të asaj ngjarjeje që tashmë ka ndruar jetë si pasojë e masakrës Fushkrujës, shkuan dhe alante depozita ujit dhe sinjalizuan policinë që është ky person i cili ka bërë vrasjen. Dhe policia shqiptare në atë kohë, përpos gjithë informacioneve tjera, u mjaftua vetëm me gjetjen e armës së krimit sepse u përdor në një tjetër ngjarje. Këmbgulja e medias në disa raste për të kërkuar dhe për të zbuluar më shumë në një ngjarje kriminale ka çuar qoftë njerëz që janë liruar nga burgu si në rastin konkret, por edhe në raste të tjera, të cilat kanë çuar edhe në zbulimin e gjithë dinamikës së ngjarjes, vënien përballë drejtësisë së gjithë personave të dyshuar. Rasti për shembull i jetnor Zhabolit u sinjalizua nga një person. Ne kemi qenë një shoqëri të cilat dhunën e familje ende kemi punë për të bërë, e shohim për shembull si diçka mes familjes, si një problematik mes bashortit, bashortes, fëmijëve, nënës, babait dhe kaq. Ndërkohë që tashmë kanë filluar njerëzit të ndërgjësohen, të marrin qoftë edhe në mënyrë anonime, të sinjalizojnë policinë. Rasti i Zhabolit për shembull tregon shumë konkret. Zhaboli ishte personi i cili mbante të mbyllur gruan dhe survejonte me kamera sigurie. Njëri nga komshinë, për shkak të dhunës dhe për shkak të zhurmave të vazhdueshme, sinjalizoi policinë dhe ngjarja u zbulua dhe u paralajmërua ndoshta edhe një krim edhe më i rëndë. Kështu që këmbgulja e shpeshherë medias, unë e kuptoj që disa prej njerëzve, edhe unë dhe Dori, dhe gjithë gazetarët e kronikës, prekemi emocionalisht shpeshherë nga disa ngjarje. Patjetër që edhe ne njerëz jemi, përfshihemi. Por nga ana tjetër, duke i lënë dhe duke mos folur për shumë ngjarje të caktuara, për shumë problematika, për dhunën në familje, për problemet e shëndetit mendor, për mënyrën se si ndodhin ekzekutimet apo mënyrën se si kryen hetimet, qoftë nga policia, qoftë nga prokuroria apo vendimet që merr drejtësia, patjetër që ndoshta do të kemi edhe vendime të padrejta apo burgosje të njerëzve të padrejta apo të shtim të krimeve. Ama nga ana tjetër, duhet kuptuar edhe diçka, që ne duhet të themi kësaj shoqërie që nuk është turp dhe nuk është spionim të denoncosh një problematik të caktuar, nuk është turp dhe as nuk quhesh spion nëse ti sinjalizon policinë, nëse shikon një gjë të padrejtë. Për shkak të ngjarjes e parë e Pëllumentës, mua akoma vazhdon të më habit fakti që është qelluar 4 herë me pistoletë të që bën një zhurmë të tmerrshme dhe askush nuk ka dëgjuar asgjë. Ndo jam e sigurt që po të shkojmë unë dhe ti në mes të drekës dhe të qellojmë për çefin ton me një armë me leje, të siguroj që me sekonda do vi policia sepse do sinjalizoj dikush. Në çdo cep. Në atë zonë askush nuk dinte asgjë, askush nuk ishte dëgjuar asgjë. Kështu që unë mendoj që ajo është heshtja vrasës, sepse ata kanë heshtur se ajo mendoj vrasje, nuk, domethënë janë duke si kronike paralajmëruar. Dhe me atë çështje mos merremi. Nuk merremi me konfliktet që ka Pëllumbeta me familjen, nuk merremi që Pëllumbeta mund ta dhunonte bashkëshorten, nuk është problemi jon, pra nuk është te pragu i shtëpisë time dhe s'ka lidhje me mua. Jo. Sepse nesër pas nesër mund të jem unë, mund të jetë dikush tjetër në situatë të tillë. Dhe mund të kemi nevojë dhe një rastësi që të çon afër dhe që të pa diskutim. Dhe ne mund të kemi nevojë për të sinjalizuar policinë apo organet e tjera ligj zbatuese. Ama nga ana tjetër, nuk justifikoj faktin që shpeshherë njerëzit kanë rezervat të tyre për pjesën e policisë për shkak të ruajtjes së anonimatit. Ndërkohë, kohët e fundit
kam parë që vërtet njerëzit kanë filluar të rigjenë atë besimin deri diku tek policia apo te individ të caktuar në strukturat e policisë. Dori, minutat e fundit, çështja e Liridonës. Është 3 muaj shumë, është normale që ajo çështje sipas eksperiencës tënde të zgjasë kaq edhe më shumë? Patjetër që do zgjasë edhe më shumë. Kodi i procedurës penale në Shqipëri e ka që çdo 3 muaj mund të shtyhen deri në 1 vit, është një hetim kompleks që të dalim deri tek motivi duhet që të zbërthejnë, ka shumë teori që nga përbaltja e moralit të Liridonës deri te histori Borgjesh edhe histori konflikte të mbartura nga Suedia. Është një hetim kompleks edhe ndrimi i prokurores, po ashtu do të njëtë me aktet të dhënat e komunikimeve, zbërthimet e komunikimeve dhe aparateve celular do kohë që transkriptohen, të shien. 3 muaj është pak për një ngjarje kaq komplekse sa kjo. Autorët janë tashmë në burg, por që të ezaurohet si hetime dhe të dalim në çdo pistë. Unë kur dëgjova ose uroj dje me sakt, që fëmijët janë në Suedi dhe janë në kujdesin e institucionave atje, pada një mini, le të themi, lehtësim. Ke të njëjtin qëndrim me mua, është mirë që ato janë atje, janë atë në një botë tjetër dhe të larguar, apo do ishte ideali atë ishin dhe të kishin dhe të shërbimin në Kosovë? Jo, tani dalim nga, nuk dua të pyes më si vazhdon momenti, se jam e bindur që sa më shumë zbardhe do ta diskutojmë, po qëndroj vetëm këtu tek pasojat e këti krimi. Po pra, ky është qëtësimi ynë që pasojat të kufizohen sa më shumë, do me thënë të minimizohen. Sigurisht që është më mirë që në Suediset, në Kosovë, opinioni, situata do t'i rëndon dhe shumë. Ata e kanë marrë një traumë tashmë që do t'a mbartin gjithë jetën. Unë besoj që në Suedi dhe shërbimi psikologëve dhe shkollat e ambienti do t'jenë më pranë tyre që ata të rriten me sa më pak trauma dhe me sa më pak pasoja. Sigurisht kjo ngjarje kur ata të rriten dhe do ta marrin vesh, do t'i shoqërojë gjatë gjithë jetës. Po le të shpresojmë që të mos bëhen vimësi e kësaj që ne kemi thënë që ndonjëherë ngjarjet prodhojnë ngjarje. Edhe kjo është ajo që dua unë të them. Arritëm në fund të trajtimit të ngjarjeve të rënda, të vrasjeve të grave. Pjesa tjetër do të jetë me kryeministrin e parë shqiptar të Maqedonisë Veriut që duhet të ndjekur për disa element dhe të jetës personale dhe të karrierës politike dhe ushtarake dhe qëndrimet tij me liderat Kurti, Rama, Ali Ahmeti, kryetari BDI-s në Maqedoninë e Veriut. E mbyll këtë pjesë të le të themi të ngjarjeve të zeza dhe të errta të vrasjeve, duke thënë dhe duke më kujtuar që nëse fëmijët e Liridonës janë në Suedi dhe është më mirë që janë larguar, shumë nga rastet e grave të dhunuara, apo që dhe kanë kryer, le të themi, krime në vetëm mbrojtje, në fakt, po t'i marim statistikisht, e kanë gjetur rehabilitimin duke u larguar nga vëndi. Ky nuk është problemi vëndit, në fakt, një nga, le të themi, mënyrat më të mira për të shkëputur pak nga trauma, është dhe lëvizja gjeografike dhe shkëputja gjeografike, një nga gjërat që në fakt ne duhet ta konsiderojmë, siç bëjmë me pjesat e tjera të diskutimit të krimit të atyre që janë kalimi i njërit apo tjetrit me marrëveshje të dypalshme në mes vendeve, duhet trajtojmë dhe këtë çështje nëse rehabilitimet duhet sponsorizohen, duhet financohen, duhet mbështeten nga shoqëria civile dhe nga fondet e buxhetit shtetit për të shpëtuar jetë që mund të rehabilitohen, që mos ta zgjidhin dhe këtë nga xhepi, siç ka ndodhur me të gjitha rastet që janë larguar nga Shqipëria për të rigjetur ndopak dritë jetë.